Përndertë 28 nëntorit ditës së flamurit pran lapidarit shokët e lirisë, përfaqësues të shumë të institucioneve bën homazhe. Në 112 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini tha se çdo 28 nëntor duhet të jetë një ditë gëzimi dhe përkujtimi për të gjithë ata që dhanë jetën. Jemi në një ditë madhe, një ndër ditë më të mëdha të kombit shqiptar, kudo që jetojmë, urime të gjithëve, gjithë qytetarëve të komunës Gjakovës, po edhe gjithë popullit të Kosovës e gjithë shqiptarëve kudo që janë. Çdo 28 nëntor na gjen pak më mirë sa i tjetri, kështu është edhe tash, duhet të jetë një ditë gëzimi edhe një ditë përkujtimi për gjithë ata që kanë dhënë jetën, që na sot me umbur edhe me gëzu këtë ditë. Urime e gëzuar gjithëve. Kryetari i Organizatës së Veteranëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, Sadri Hoxha, uroi të gjithë shqiptarët për këtë festë të rëndësishme kombëtare. I uroi gjithë popullit shqiptar festën 20 ndorin, festën patërësishme të kombit shqiptar që njihet dhe një bota kombit shqiptar, edhe i uroi gjithve, gjithë atyne që kanë dhënë jetën, lavdi gjithë atyne që kanë dhënë kontribut edhe për flamur për ato, urime të gjithë dhe 28 nëntorit, festa më e lavdishme e kombit shqiptar. 28 nëntori cilësohet si festa më e rëndësishme për kombin shqiptar. Gjithashtu kjo ditë që njihet si dita e shqiptarëve është e shpallur ditë pushimi në tërë territorin e Republikës së Kosovës.